SPAK ka kërkuar ashpërsim të masës nga detyrim për rajshetje në arrest shtëpie. Seanca e radhës do të zhvillohet të shtunën në datën 30 dhjetor në orën 12. Lidhem tani me kolegen Klodiana Lala për më shumë informacione. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Ina. Fati ish kryeministrit Sali Berisha do të mësohet ditën e shtunë në datë 30 dhjetor ora 12, ku gjykata ka caktuar seancën për shpalljen e vendimit në lidhje me kërkesën e SPAK që këmbgul që ndaj ish kryeministrit Sali Berisha të caktohet masa e sigurisë arrest në shtëpi me mbikëqyrje policore. Ditën e sotme, gjykata kishte planifikuar orën 15 për të shpallur vendimin në lidhje me zëvendësimin e masës së sigurisë për zotin Berisha, por për shkak të një kërkese të paralajmëruar nga avokatët e ish kryeministrit për përjashtimin e gjyqtares së çështjes Irena Gjoka, me pretendimin se kjo e fundit ka qenë një anshme gjatë monitorimit dhe menaxhimit të shqyrtimit të çështjes, pra të procesit, sigurisht që gjykata ishte në pamundësi për të shpallur një vendim. Avokatët e artikuluan ditën e djeshme se do t'i drejtoheshin sërish gjykatës me kërkesën për përjashtim dhe gjatë ditës së sotme kanë kërkuar që t'u vihen në dispozicion të gjitha materialet që të shoqërojnë kërkesën e tyre. Për këtë arsye, duke qenë se ata nuk i kishin marrë të gjitha materiale, gjykata u detyrua t'u jepte sërish kohë me qëllim që ata të pajisin me gjitha dokumentat që kërkonin, të përpilojnë kërkesën për përjashtimin e gjyqtares, e derisa kjo kërkesë të shqyrtohet nga një tjetër gjykatës, i kësaj gjykate duhej kohë e nevojshme, çka do thotë që gjykata do duhet ta shtynte procesin. Për të dhënë kohën e nevojshme avokatëve në lidhje me paraqitjen e kërkesës së tyre, por edhe vetë gjykatës për shqyrtimin e kësaj kërkese, zonja Irena Gjoka, e cila është edhe gjyqtarja e çështjes Berisha, vendosi ta shtyjë seancën për në datën 30 dhjetor ora 12, ku me shumë gjatë do të vendoset përfundimisht për fatin e ish kryeministrit Sali Berisha. Për këto të fundit, SPAK ka kërkuar ashpërsimin e masës së sigurisë dhe këmbgulçaj të dërgohet në arrest shtëpie me mbikëqyrje policore, e po ashtu ka kërkuar që të hiqet e drejta për të komunikuar me persona të tjerë përveç se pjesëtarëve të familjes, dhe ky kërkim i SPAK është bërë për faktin se zoti Berisha refuzoi të zbatonte vendimin e mëhershëm të gjykatës që kishte caktuar ndaj tij masën e detyrimit për paraqitje dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit. Klodi, përpara se të shkëputemi bashkë, ka gjasa edhe ditën e shtunë të datës 30 dhjetor të shtyhet sërish seanca? Ke informacionin se po duket sikur po shmanget edhe po pritet një vendim pas vitit të ri, pas festave të fund vitit? Pyetja juaj është e drejtë, sepse asnjëherë më herët nuk ka patur një proces të tillë që ka të bëjë pikërisht me kërkesat për zëvendësimin e masave të sigurisë që të shtyhet në këtë mënyrë. Përgjithsisht kërkesat për zëvendësimin e masave të sigurisë për persona që janë në konflikt me ligjin janë seanca që zgjasin pra vetëm disa orë, nuk janë seanca që zvarriten ditë pas dite. Por duke qenë se çështja Berisha na ka rezervuar shumë surpriza që nga momenti i parë kur ndaj kryeministit u caktua masa e detyrimit për paraqitje dhe ndalimit për të dalë jashtë vendit, ping-pongu që u bë me mosnjohjen e vendimit apo loja që u bë me caktimin e avokatëve kryesisht, duke u larguar një e duke ardhur një tjetër, kërkesat e vazhdueshme të avokatëve, kërkesat të gjitha procedurale, sigurisht që realisht më bëjnë të pamundur për të patur një përgjigje përfundimtare nëse të shtunën gjykata do të ketë një vendim në lidhje me këtë çështje, pra një vendim përfundimtar, sepse avokatët janë duke shfrytëzuar të gjitha hapësirat ligjore me qëllim që këtë proces ta shtyjnë, edhe pse ata i konsiderojnë të drejta lëvizjet e tyre dhe thonë se duhet ta ezaurojnë të gjitha mundësit. Në fakt, ligji parashikon që kur një avokat mund të abuzoj me të drejten apo me kërkesat procedurale, mund të gjobitet nga gjykata, por nga ana tjetër, fakti që avokatët do të paraqesin, besohet ditën e nesër me kërkesën për përjashtimin e gjyqtares, pa tjetër që kjo e kushtëzon gjykatën të mos jap një vendim përfundimtar. Gjasat janë, pra, shpresojmë të paktën që të ketë një vendim ditën e shtunë. Megjithatë, kjo nuk mund të parashikohet, sepse avokatët, po t'i shikosh edhe gjatë pyetjeve që bëhen nga gazetarët apo mënyrat se si ato përgjigjen, lën shpesh shtigje apo lën të kuptohet që mund të ketë një kërkesë të radhës që mund t'avonoj sërish procesin. Dhe si pas tyre,
ata pretendojnë që zonja Gjoka ka qenë e njanshme në shqyrtimin dhe në vendimarin e saj, pra vendimarit e ndërmjetme në lidhje me kërkesat e tyre, për këta arsye kërkojnë përjashtimin, por asgjë nuk është e sigur se çfarë do të ndodh deri të shtunën, sepse së pari duhet parë mbi çfarë argumentash do ta kërkojnë përjashtimin e gjyqtares. Nëse kërkesa për përjashtim do të rrëzohet, automatikisht mund të kemi një shpallje të vendimit, por nga ana tjetër, nëse kërkesa për përjashtimin e gjyqtares do të pranohet, gjithë procesi mund të kthehet në pikën zero dhe nga aty të rifilloj gjithçka nga e para. Kështu që në këtë aspekt, duke parë lëvizjet e avokatëve, por duke shqyrtuar dhe duke diskutuar me juristët edhe hapësirat ligjore, nuk mund të kemi një përgjigje të prerë që vendimi do të shpallet ditën e shtunë. Megjithatë, paraprakisht jemi njoftuar në rrugë zyrtare nga ana e gjykatës, që është caktuar data 30 dhjetor ora 12 për shpalljen e këtij vendimi dhe duket në pamje të parë që nuk ka asnjë arsye për tu zvarritur më tej. Megjithatë, askush nuk mund të thotë me siguri nëse ditën e shtunë do të shpallet ky vendim. Por ajo çfarë në fakt bëri një moment u pasi me mjaft interes ishte momenti që vetëm pak minuta përpara se gjykata të niste seancën ditën e sotme në orën 15, zoti Berisha u pa të lëviste nga selia e tij në drejtim të banesës, ku vetëm pak minuta përpara se të niste seanca u filmua teksa hynte në banesën e tij, me sa duket i bindur që mund të kishte një vendim për pranimin e kërkesës prokurorisë posaçme, e cila gjithsesi nuk mund të thuhet nëse do të pranohet ose jo nga gjykata. Është një çështje që ka shumë të papritura, shumë të panjohura. Avokatët po shfrytëzojnë gjitha hapësirat ligjore, kështu që do duhet presim hap pas hapi ditën e nesër me çfarë do të vendoset në lidhje me kërkesën e tyre e pastaj me mjaft interes edhe ditën e shtunë për të parë edhe vendimin final të gjykatës së posaçme. Dakor, faleminderit Klodi për detajet e përcjella. Faleminderit juve.